Bashkia e Tiranës ka filluar nga puna për informimin lidhur me mënyrën se si mund të ndahen mbetjet që në burim. Numri 1 i bashkisë ka shtrirë dorën e bashkëpunimit të fëmijëve të kopshtit 25 në Tiranë në mënyrë që të jenë ata që t'u tregojnë prindërve se si të ndajnë mbeturinat që në burim. Dhe si fillim në kryeqytet do të kemi një kosh blu dhe një jeshil, ndërsa vetë kryetari i bashkisë ka zgjedhur të marrë rolin e mësuesit. Ne do të fillojmë shumë shpejt edhe disa orë mësimi për kopshtet. Se si ndahen edhe se si seleksionohen mbeturinat, Bashkia e Tiranës në të gjithë qytetin do vendosi disa kosha. Te koshat blu ne do hedhim të gjithë mbeturinat që nuk riciklohen, kurse te koshat jeshile ne do hedhim plastikën, letrën edhe metalin që mund të riciklohen. Dhe duke pasur këto kosha, ju do na ndihmoni që t'i thoni të gjithë prindërve që mos i hedhin plerat për tokë. Bashkia e Tiranës do të jetë bashkia e parë që do të nisë ndarjen e diferencuar të mbetjeve, debat që u ngacmua fill pas miratimit të ligjit të mbetjeve. Qeveria deklaroi se e kaloi ligjin për të ardhur në ndihmë industrisë së riciklimit, që ishte sipas shumicës në prag falimentimi. Ndërsa në një takim që vetë kryeministri Rama organizoi me ricikluesit dhe krerët e bashkive të mëdha, u kërkua pikërisht kjo gjë bashkëpunim që mbetjet të ndahen që në burim.